Kryeministri Rama deklaroi se mënyra si është menaxhuar hipoteka e Vlorës është një tur për Partinë Socialiste. Gjatë një takimi me qytetarët e Vlorës, 70% të cilëve votuan për kandidatin socialist Ermal Dreta, lideri i mashkullancës kërkoi drejtuesve të PS-s të lexojnë me përulje votën e 14 majit dhe ndryshojnë mënyrën se si e përdorin pushtetin. Hipoteka e Vlorës është turpi i Partisë Socialiste të Vlorës, është turpi i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Mora një shembull. Mund të marrë dhe shembuj tjerë në gjithë Shqipërinë. Mund të marrë dhe shembuj nga qeveria qendrore po doni. Për njerëz që na kanë turpruar. Kërkesa e parë e shefit qeverisë Rama për kryetarin e ri të bashkisë është pastrimi i Vlorës. Çdo ditë, çdo natë, kryetari i bashkisë me të gjithë të tjerët në bashki, qofshin ata të pastrimit, qofshin ata të gjelbrimit, qofshin edhe ata të planifikimit, duhet të dalin pastrojmë Vlorën, bashkë me deputetët. Se s'keni parlament në gusht, merrni një uniform të pastrimit edhe punoni 8 orë në ndërmarrjen e pastrimit, bashkë me kryetarin e bashkisë. Sepse Vlora duhet të largohet njëherë mirë nga plerat. Sipas kryeministrit Edi Rama, të gjithë drejtuesit e PS-s në pushtetin vendor duhet të dëgjojnë njerëzit, problemet e tyre e të mbajnë hapur dyert e bashkisë. Të gjithë kryetarët e bashkive, të gjithë qytetarët bashkiak duhet ta kenë të fiksuar në kokë që pika e parë e programit qeverisës të Partisë Socialiste dhe të kryetarëve të bashkive socialiste që kanë dalë nga vota e 14 majit duhet të jetë njerëzilloku. Më herët shefi i qeverisë Rama takoi edhe banorët e Selenicës, të cilëve u premtoi një qasje ndryshe në drejtimin e pushtetit vendor në 4 vitet e ardhshme.